Po. Ua! Jam skandalizuar. Jo, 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 nuk ka. O, nuk arrij dot kur i kam parë pamjet, realisht nuk i kam besuar dot. Thash, o do jetë ndonjë çmenduri, o nuk. Ej, ça bëhet kështu more? Pra, është një agravim dhe një emocion që ka kaluar në ekstremizëm, nuk e di, por si nuk e ka parë... Kjo është e turpshme, mo ça ekstremizëm, kjo është çmenduri. Kjo është çmenduri. Nuk kam më gjë këtë... Ua! Ua, e tmerrshme. Pa fjalë, që të gjithë, që të gjithë pa fjalë jemi, sepse kemi marrë pjesë që të gjithë tek ai format, por asnjëherë në 15 vite, në 15 vite asnjëherë nuk ka ndodhur diçka e tillë. Po ça ndodhi, ça ndodhi? Mori me hap derën Gjesti siç ja bënte gjithmonë, ja këputi n'shpullë ky, tmerr. Ua, ato e pashë unë, po thash, ça, ça ndodhi se... Ua, sa e turpshme, është një mbledhje, është një mbledhje energjie negative që e ka pasur Jozi kundrejt Gjestit gjatë gjithë programit dhe në fund ka pas. Edhe në fund fare ja plasi Lali. Kaq. E di ku është problemi këtu? Sepse u zhvlerësua zarfi i zi. Nuk mundej të futej një njeri me zarf të zi të rifutej. Rifutje, ja ku është. Prandaj zarfi i zi dhe Meridian nuk jam kurrë dakord njerëzit që dalin jashtë një herë të rifuten përsëri. Duhet jetë një ça të them unë, një rifutje duhet jetë një wow që hajde se i duhet asaj shtëpie. Si puna ime. Lere, po është e turpshme dhe kjo tregon edhe pak dështimin e ca njerëzve aty. Po. E nuk pranohen njerëzit me zarf të zi. Përfundoi si mission. Iku, mbaroi formati që kur u kthyen njerëzit me zarf të zi. Nëse na herë që sa po të diskutu si fituese me Po Arbër, a je këtu mo Arbër, Arbër, ça të ka telefoni ty që je me vonesë, kjo flet ti flet. Ça të ka telefoni shok, se na çmene. Mirë jam unë me zemra ja nuk është në rregull, unë jam mirë. Unë, Jo vallai ti po na hyk kështu nëse Monika në rregull ishte. Ti na del si me dridhje dridhje, ke internet apo s'ke? Po më shkry qysh s'kam. Apo dëgjona që tash. Po ça ndodhi tani e kanë futur e kanë çuar në polici. Madhështinë po. e vetë humbi. Normal një skenë e dhunshme përpara gjithë atyre shikuesve nuk e di. Më e ky është. Ha? E kupton ti se çfarë lloj mekanizmi po ndërtojmë ne në trurin e njerëzve? Prandaj nuk duhet gjuha e urrejtjes. Të merren me lojë për Zotin. Interesant, interesant. Gjithsesi shpresojmë që tash të paktën të qetësohen se edhe emisioni nuk po vazhdohet më, nuk po e bënin dot më. Ua. Nuk po arrinin që të menaxhonin situatën. Nuk e di. Unë uroj njëherë, tani ja kanë dhënë Gjestit fitoren 100%. 100% për Arbër, një Monikën ti Arbër? Jo, unë s'e shoh pas po, po pikërisht pra e ke ti fajin o Arbër, ty të ka probleme telefoni. Nejse, unë kisha ditëlindjen sot, mirupafshim, nuk e prisja këtë gjënë. Atëherë, Monika, e harrojmë atë gjë. Për mua sot është Gjesti fitues. E fitoi, atë e fitoi, po një sekondë. E fitoi, bravo i qoftë dhe marre neve turp për këta njerëz që nxjerrim në ekran. Monika, Kaq di të them unë. Monika, ti je bërë shumë e mirë, harmoni dhe shëndet në jetë të uroj. Dhe edhe 100 vite të lumtura. Nuk mund të quhen të gjithë artist. Artist lindesh, nuk bëhesh rrugës. Është e vërtetë. Ju dua shumë, jeni shumë të mirë, fitore Gjesti. Urime. Ciao, urime dhe 100 Monika, dhe 100. Faleminderit. Zemër, tashi fute Arbër Zek.